do të vritet Enkelej, Dali Beaj, Sali Berisha, ja çfar fshihet pas paralajmërimit të Brahos. Ish kryeministri Sali Berisha deklaroi se ish deputeti i Partisë Socialiste Spartak Braho mor informacione nga antarja gjykatës kushtetuese Marsida Gjaferlari se deputeti demokrat Enkelej Dali Bej kërcënohe jeta në protestën e 8 janarit. Berisha, a morët vesh çfar po ndodh me seancën e metës, para 5 ditësh një ish xhelat i diktaturës deklaron se më datë 8 një deputet i Partisë Demokratike do të vritet. Zylyf Braho, cili ishte deputeti, ishte antarja gjykatës kushtetuese bashkëjetuesja Ali Behajt. Menjëherë bodyguardët për të shpëtuar, ja dërguan apostafat për ta marrë në mbrojtje. I duhet vota e saj. Nuk jam në brendi, por kjo është kristal kapje në një shantazh të turpshëm. Një njeri që njofton se do të vritet një deputet, ai duhet të thirret të nesërmen, ose e tregon krimin ose është bashkëpunëtor në krim. Kjo është kapje. Dihet Edi Rama e ka atë njeri intim. Nuk ndodh kund kjo, unë po e përmend, unë kam respekt për zonjën, por kjo s'ka lidhje me këtë. Kjo vetë personalisht nuk është mbrapa këti kurthi të turpshëm, ky kurth stiset nga Rama, kjo është shumë e hapur. Sa mora vesh që do të vritej Enkelej Dali Beaj, më shkoj mendja tek zonja Ali Beaj, që kam respekt për të.